Me skarës, me smije dhe asaj, do fitoj. Ti do fitosh. Ajo mund të Vëre këtu, ku ishte ajo? Ka qenë atje, vëre ande. Ku ka qenë ajo së dim? Po pia me shoqëri doli për ty më thënë. Cila është kafsha jote preferuar? Janë dy paralel që s'mundem t'i ndaj dot. Po pra thuj. Janë të dy bashkë, është ujku dhe luani. Pse ujku? Është e vetmja kafshë që kur nuk është përdorur nuk ka arritur ta bindi njeriu, ta përdori në cirk. Kurse luani për vetin mbrojtëse që ka. Ujku është që ecë në tufë në kope. Eugene në dhomën e rrëfimit. Edhe është tërkohës i kujdesshëm për gjithë çka ka pranë vetes. Ndërsa luani është shumë territorial. E kam lexuar në Facebook-ët. Edhe egoja e luanit është egoja më e madhe që mund të ketë një kafshë. E kam lexuar edhe në Facebook këtë që the. Janë informacione që duhet t'i di robi. Mua më pëlqen në fakt, unë e lidh veten me një kafshë mitologjike. Mitologjike, po, kush është? Dragoj. Dragoj. Mendoj që dragojt kanë ekzistuar, sepse në çdo flamur ekziston dragoj. Në mënyrë unanime, në kultura ekzistojnë gjithmonë piktura të dragojt. Duke jo të dinosaurëve. Që të 8 vjetra. Po pra, që ke historitë e vjetra që janë këto angleze. S'ka lidhje angleze fare. Prit pra, bavareze këto me flamur. Edhe neve kemi dragua. Më dëgjosh deri në fund. Që i përdorim këto flamurët e vjetër dhe në për filma. Madje që ekzistojnë dhe sot e kësaj dite, vlen kjo logjika jote. Vlen shumë. Por që besoj që dragoj dhe dinosaurët, përderisa përfliten kaq shumë dhe ka histori dhe ka skeletura, patjetër që mund të kenë ekzistuar. Dragojt e Dragon Ball. Duam të kap të gjim 7 sferat e dragojt. Sa 7 sferat e dragojt për të rikthyer vllai i madh. Ku janë sferat e dragojt për të rikthyer në shtëpi konkurrentët që na shkuan tek akvariumi? Ati e ka mendjen o vllai i madh. So it got very boring. Aty e ke mendjen edhe ti. Kam dëshirë shumë ta shikoj Stelinën këtu tek të kalon këtu. Ja, si që po më kalon ti. Jo, ajo do kaloj kështu, ajo do kaloj kështu. Për zot, ti tuja ka Se kene dhe mirin pra. Edhe pa mirin për da. Ajo do kaloj këtu dhe... Ajo do kaloj këtu. Dhe fill në falë, në falë. Dhe fill do zi me Stelinën të vi. Dhe për kështu, mirin dhe prikene pra. Po qalli këti më nani. Ti do mirin, Stelina s'ke more mirin dhe tha. Se më zërët të këmshin. Këtë si dhe përveç mirit? Mirin pra. Po më tjetër, mirin pra dhe prikenën. E kishte mirin absolut, nuk e Ti e ke mirin të unë Selini, ndërkohë Stelina? O Stelina, po thuj du jema mirin dhe prikenën pra. Po mirin dhe prikenën pra. Po themi për kesin, ma kjo. E diko që bugra të kesh 2 femra si ju që të bëjmë pasarin dhe ti e ullur dhe e shion. Wow, spektakl. Na knoqe ti tashi. Ajde mos qaj, se pive gjithë shishen e pive, se t'ka arë Stelina këtu. Piva për qefin ti. Së vjen turp, së vjen. Piva vetë për kënajsi dhe Lorna, e gjithë ku ishte për ty, atë se logarit më fare. Kungjat. Po e gjunë dhe ti kungjat. Po e gjunë gjithën për ty, atë se logarit më fare. Po s'kishtë arkesi, e ndoshta s'kishtë Kungjat. Jo më i dritë ti, është do. Më brave. Mire, ta shikon Stelinë këtu vërdalës, që do bëj? Po, ja, dhe ta shikon. Nuk është se... Unë e pyta Kesina, do kësha arti nëse do e di që Stelina do vinte ta po. Pa tjetër që po. Stelina e ka ditë që Ati iku volumi, mo sa pa Stelinën dhe atë gotën tjetër. Unë nuk e di pse